Pse unë me mësu ato, pra? Po Kur ai ati s'janin heq ku t'lene, qa bëna, a ki shpia, a ki me hangër, a ka fëmija jot me hangër, a jo, shkon martohet me 20 vjeçare. Edhe të bën fëmijë, ti t'len. Po, që është është. Po që ashtu dhe se i Ama bosh po, baja. Ama po, po është edhe e kundërta. Ti Tash ma du vete se dy part i kanë problemet. Jo deri që tash te Po ketë nuk e shumë marr. jo feminizmi. Nuk e marr Deri që edhe- tash ketë jo feminizmi, edhe në një moment janë nisët me pa njerin Po qyre, me kallzu realitetin, Janë nisët jo, me pa. Nas një herë, nas Po një ti më i mënyrë. vetë tha, një Jo, nuk e shpi, thash, a e thash unë e kqyri njërin si Po. objekt, jo. Ti na. po e pra po them ti po s'ki e nevojë drejton me fjalën tem. Unë e thash, partnerin tem kisha pas qef mi marrë me dy kritere. E që ato kritere janë që unë si meshkuj, si moshkull që ashtu e shoh, një moshkull e shoh të punu, të zotin, se është moshkull. Unë nuk e Është quaj moshkull. moshkull nëse është tunaj të shtëpia. Është mashkull. Po moshkull, do të me punu. Na si Më vjen femna keq. e kena trunin shumë dashit. Me punu shumë, s'po ki kohë për mu. Mos me punu, Po, e që s'po punon. vërtet. Mos me dal bashkë, s'po del, Se s'po bravo, ki kohë me keni pi kafe. dashit trunin. Kështu që nuk mundesh mi ra në fije një femnës kur jena një. femna. Se kur s'është e knaqta ja. E Qa vërtet. dush mi bo kur? Një par kuca mi avlet, të dytat mi avlet. Kështu që Jena femna, jena mashkujt. Mirë, po më vjen mirë që ju takova qika, Po, isha jo, ende kemi diskutim. Unë doshta me bo pyetjen sot, apo i sfidon, apo po i frikson feminizmi burrat? Po qa ka me i friksu bre, se s'po.